Si e njohët njëherë, si e gjetët këtë grupin? Kamionistët forever shqiptarë. Ta nisi Liri dhe pastaj do më thotë Olsi. Atëre, nga që kemi shumë e një fjalë, ka shumë profesionist shqiptar, mm-hmm. që bëjnë shofer në këtë zanatin tonë. Mm-hmm. Në fillim e filluam këshu me një fjalë me telefonata, vinë njëri nga Shqipëria, kërkon një informacion, bëj unë, jep unë, për të patur një lidhje të tillë, duhet të krijojë një diçka. Mm-hmm. Dhe bashkë me Olsin e krijuam këtë mendim, thamë, hajde bëjmë një grup, edhe të pak në kemi jemi në komunikim me njerëzit, si për të mira, si për të këqia, edhe për pëndima për të gjithë, prandaj kemi vënë këtë që të jemi përgjithmonë forever. Ah, pra, prandaj kemi krijuar ju të dy bashkë të grup. Po. Po ju të dy si jeni njohur? Ne jemi mund të flasim para 30 vjetëve kushurinë e Olsit që janë nga Vlora me mua, me një fjalë dhe me kushurinë e mi, dolëm pak a shumë si të njëjtë sepse jemi dhe nga një krahin mbi të gjitha, jemi me origjinë çame. Aha. Ndoshta pak krahina, pak gjëra të tjera, miqësia në mes me një fjalë na bëri që të krijojmë të kemi këtë lidhje virtuale, kaq të fortë që nuk mund ta ketë asnjë që mund të jetë tamam. Po besoj këto rrënjët kanë dalë më vonë kur ju keni filluar të bisedoni, po Ols, në fillim fare si ke rënë në kontakt me Ilirin? Po ashtu si e thëm, shiko. Shqipëria po ta morë si ashtu, Shqipëria është e vogël, la kupto? Mm-hmm. Unë Itali kom me njërës tjerë, si dhe bashkëdhajtarë të tonë, edhe nga origjina jonë, se si që thave i djejë, ne respektojmë shumë të ardhjën se nga e kena, dhe vëndëm për parashisë të gjithë kajinë, atë kje përbëjnë atë si dhe Shqipërinë e modhe, mm-hmm. Por ne respektojmë shumë kajinë, nga kajina të qamres. Dhe me antë njofje të disa kushurive, u lidhëm dhe me Ilirin, bisedoshim, si i thënë, si mas mumësive, se diferenca, si i thënë, e jona këne me Shqiprinë dhe me Italinë është gati shtatora, ku da ne jena shtatorë më mrapa, po i qishim ato mumësit. Edhe dhe i në momentin, kër e bënd të mundër që... Të hapnit grupit. Nga që umeshim e këte zanot që të dy, edhe kishim në më dhënë disa kohë, disa vite, edhe me nëndë më dhënë që si shumë grupe tjera që janë... Po i gjitha nisi nga një ad friend në Facebook, apo shkëmbyet gjithët kontaktin e njëri tjetërit, në fillim fare, flasë? Në fillim fare gjithën kontaktin, këtë asy gjithën kontaktin, masa një duke diskutuar këtë asy se me qa merë, qa pune për bodhe gjitha, edhe atje në Europë, domethënë pjesa më e madhe e disa miqve tonë përbashkët, ke pasur tani ose mm-hmm. disa miqve ose kushurive të mi, ke pasur domethënë ose bashkëpatriotëve tanë, domethënë nga Kaina Çamris bën të njëjtin profesion. Edhe u bë mund të ishte ideja e lirë më saktë domethënë nga që pjesa e Italisë ka qenë më shumë e lidhur me Shqipërinë, për domethënë me hyrje dalje duke ndihmuar njëri tjetrin, duke dhënë shumë informacione ose shqiptarë që ishin në Itali, domethënë gjatë pas viteve 90, 94, 95, 2000. Edhe u bë mundur kjo domethënë ne të dy në anë virtuale, edhe me pjesë tjetër të grupit, çdo njeri që u fuset, domethënë si i boshim invite, ke parasysh miqtë tonë, rapa shokët tonë, njështë tonë, ato si shokë tjerë, ke pasur ato si shokë tjerë, dhe sa ka arritë grupin në të përmasën.